Më thjeshtë, është si të thuash italianëve, si kur ti ishte në një nga ato të politikës para 30 vite, prapë kërkon të votë. A do kishit besim? Nuk mund të ketë besim normalisht, me faktikisht me këto opozitë, të cilët në shohim po të njëtin individ, pre 30 vitesh, që kanë krijuar krizat njëra pas tjetrës, që janë duke devijuar me forcë, me dhunë, edhe drejtësinë aktuale, dhe normalisht nuk mund të kesh besim. Pa shpresë, thua, që ka një zgjidhje më të mirë. Totalisht, do më thënë, arsyeja pse që ndrojt në pushtet ka gjatë, është sepse nuk ka një opozit sakt. Dhe përsa ko është kjo opozit, pa tjetër që do vazhdojnë të jenë në pozit edhe për vitet arshme. Më dhe po të shojnë... Zërë Gjepa, dhe kështë e bërë më mirë opozita? Mendon.